Atere, përshëndetje të gjuhës të podcastit Fit Ship. Sot un jam bashkë me një nga instruktorët e palestrës Elite Sporting Club, me Mihalin. Përshëndetje Mihal. Përshëndetje Leti. Me Mihalin kemi bërë dhe biseda më parshme. Megjithatë sot do flasim për një temë tjetër që paka shumë dhe kemi rrahur, por do fokusohemi pak më shumë. Do flasim për trajnimin në grup, dhe do fokusohemi pak dhe tek koncepti Elite Sporting Club, ku palestra ofron klasa të ndryshme, nga cilat antarët e saj mund të zgjedhin ose të fokusohen te një klasë, po ofron mundësinë e ndryshimit të klasave dhe ndjekjes të një klasë të vetme në grup. Çfarë benefite ka kjo trajnimi si në aspektin e motivimit ashtu dhe të paraqitjes fizike? Si unë dhe Mihali, do të thënë, kemi qenë instruktor të trajnimit në grup, që përndaj donim që të flisnim pak më shumë rësep, duke qenë që edhe palestra Elite Sporting Club është e specializuar në këtë. Ndoshta ta fillojmë duke thënë para shumë klasat cilat ne kemi drejtuar, edhe setupin, pra cilat klasat çfarë bëjmë zakonisht, edhe çfarë benefitesh mendojmë ne që ka o që kemi parë tek klientët tanë. Mund ta fillosh ti, Mihal? Po, patjetër. Si fillim do të thosha që për klasat që kemi ne janë disa llojesh, domethënë ne fokusojmë te cross training, që është diçka si crossfiti, po në një fazë pak më të përshkallëzuar, për shkak se crossfiti është një fazë shumë elitare, ne i quajmë cross training, dhe është pak më të përshkallëzuar dhe është e bëshme nga të gjithë, e përballueshme. Po flas për klasat e mia si fillim. Pastaj un bëj edhe kickboxing, edhe fitboxing, që është diçka pak a shumë e njëjta gjë, thjesht ndryshimi nga kickbox. Me fitbox është që në kickboxing fokusohemi 100% të pjesa e metodave të grushtave, kicks, gjuajet me shelma, edhe më shumë teknikën e kickboxit vet. Ndërsa në fitbox un bëj edhe workout-e të ndryshme, të cilat më mund të them fitboxi është një kombinim i kickboxit me cross training në mes. Pastaj ne bëjmë edhe klasat e TRX-it që e kemi shtuar tani së fundmi, një klasë e cila do shumë forcë fizike edhe përkushtim, është një klasë që bëhet me TRX, është vetë pajisja, e cila është si litar, le të themi, unazat, e cila përdoret për ushtrime të ndryshme si rows, pull-ups, chest press, mund të bësh mira ushtrimet e ato, të ajo pajisje. Gjithashtu ekzistojnë edhe klasat e hitit edhe body bike-un që bëjmë në palestrën tonë. Klientët që vinë tek neve kanë hapësirën për të zgjedhur çfarë do lloj klasi që ata kanë qef. Çdo klas varion nga intensiteti që ka, nga vështirësia që ka, nga forca që të jep, ka klasa që të përmirësojmë pjesën e forcës, ka klasa që të përmirësojmë pjesën e teknikës, ka klasa që të përmirësojmë pjesën e kardiovaskulare, edhe pse të gjitha të përbashkëtat kanë që secila nga ato ka një avantazh si në pjesën kardiovaskulare, si në pjesën e forcës, si në pjesën respiratore, në çdo gjë trupin tonë zhvillojnë shumë të tepërt, thjesht me klasa të ndryshme fokusojmë më shumë në gjëra të ndryshme. Edhe ideja është domethënë që abonimi që blen një klient mund të zgjidhë të gjitha klasat e ndryshme që mos bëhet monotone trajnimi. Megjithatë, ne vërejmë që pak a shumë ka një lloj bëhet një lloj grupimi mbasi kanë provuar klasat. Pra një pjesë preferojnë cross training, një pjesë preferojnë body bike, një pjesë e tretë preferojnë TRX-in dhe një pjesë tjetër mund të preferojnë pak a shumë hit, megjithëse hit dhe TRX-i shkojnë pak bashkë. Po, gjëja tjetër ndoshta që ja vjen për mendim është edhe fakti që dakord që një varietet jetë klasa të ndryshme, po ndoshta duhet të shpjegojmë pak dhe për varietetin që ka edhe vetë secila klasë vetvete, pra ne secila klasë bëjmë ndryshe, çdo ditë është ndryshe. Qartë, po. Çdo klasë që ne bëjmë është një kohë që duhet pothuajse mua personalisht që të programoj një klasë, të bëj programin për një klasë, mund të më marrë diku tek 20 minuta me gjysmë ore pak a shumë, sepse janë disa faktorë që ndikojnë tek pjesë e programimit. Si fillim duhet të jenë disa ushtrime të cilat kanë një farë lidhje me njëra tjetrën,
Më dhe mos të bim klientët të 4 ushtrime në një vënd e zëm, dhe të jetë i pari të jetë squat, i cili e në këmpë, i dyta i vë pompa shtrijet në tokë, i treti i vë thrusters, ku dyun, i cili që është prapë në këmpë, të fundit i vë sit-ups që je prapë në tokë. Dhe ushtrime duhet të kenë një lidhje me distyre, në qovë se ka disa ushtrime që janë në këmpë edhe në tokë e zëm, brënda një workouti, unë e mendoj më mirë që të janë në një shkallë të cilën që ushtrimet e vimerat, nga ato që janë në këmbë, pastaj variojnë, se dhe për klientët vetë bëhet me lodhshme në qosa ta e bëjnë një ushtrim në këmbë, pastaj ullur, qohë prap, ullur, prap për një ushtrim tjetër. Pjesë e cross training, mund të them që është një klasë e cila i përfshin pothuaj se të gjitha. Edhe kur them pothuaj se të gjitha, unë brenda të klasë e cross training, kur bëjnë një program, ka raste që përfshi edhe hitin, workout e hiti, ka rasti që përfshi edhe workout e që përdor të RX-in, ka rasti që përfshi edhe workout e që kam pjesën e cardio brenda, ka rasti që përfshi aim rep, që është as many reps as possible, i jap një minutazh të caktuar edhe për atë minutazh ata bëjnë sa më shumë raunde, sa më shumë përsëritje të kenë mundësi, përdori mom, që është every minute of the moment, çdo minutë quhet si një round. Një mom i mund ta kombinoj dhe me një workout të thjeshtë, për shembull, të jap e zëm 15 squats, 10 pompa, 5 burpees. I mom çdo 1 minutë bë 10 lunges sezon. Ka disa mënyra, kështu që cross, si për mendimin tim, është klasa e cila i përfshin pak a shumë të gjitha pjesë të klasave të tjera, por pastaj dhe klasat e tjera kur i bën veç mas kanë atë specifikimin e vet dhe kanë rolin për të të forcuar ose për të bërë për të zhvilluar, le të themi, në një fazë të caktuar, në një pjesë të caktuar të. Qose marrim pak më shumë analizojmë crossin, pra kjo që përmendët ti për shembull është varieteti në programacion. Po. Që bëhet që të futesh në punë gjithë muskujt e trupit edhe pastaj mënyra se si programohet është që të stërvit si sistemet e energjisë dhe muskujt në mënyra të ndryshme. Pra kjo është një lloj varieteti. Një lloj varieteti është për shembull pajisjet e ndryshme që mund të përdorësh, njëherë përdor peshën e trupit, njëherë përdor dumbbells, kettlebells, TRX, shtang, wall balls, sandbags, sledge, pra pajisjet e cardios, rowing, pajisjet e cardios që janë ski, rowing, skipping, litari, kërcimi litar. Patjetër. Kështu që kjo është ana e dytë pra e pajisjeve që mund të përdorësh. Ana e tretë pastaj është dhe besoj intensiteti pak, po ajo hyn te ana e programimit, po si thosh ka dhe raste që për shembull bën një seancë vetëm për të mësuar një lloj ushtrimi që është pak më vështirë, gjën më shumë kohë atë se sa në anën e intensitetit. Është pjesë e programimit që bën programin për shembull që mendon ti se pjesa e gjithë pjesa mund ta mbaroj brenda 45 minutave dhe thua ajo 15 minutë si 10 minutë që kena ngelet në fund. Do e bëjmë skill work për një ushtrim të caktuar të cilin nëse kemi bërë më parë thjesht për ta zhvilluar teknikën e vet. Ose mund të thosh që mund të fokusohesh në një ditë pak më shumë të cardio, një ditë pak më shumë ke forca, megjithatë ne i kombinojmë të dyja sepse duam që ti trenojmë në një mënyrë të balancuar klientët e grupit që vin. Po të njëjtën filozofi pak a shumë normalisht përdorin edhe klasat e tjera, po për shkak të padit bajku është specifik për biçikletën, kështu që gjysma e klasës do jetë biçikleta, aty pastaj është varieteti që ndodh brenda programacionit të biçikletës që bë. Po. Gjithatë ne i kombinojmë biçikletën me gjysmë biçikletë, gjysmë diçka tjetër, gjysma tjetër prapë është ushtrime për gjithë trupin ose për këmbët ose TRX ose për parkour. Po. Ndërsa hiti dhe hiti është njëjti ide, po tek hiti përdorim pak mund të them që përdorim më pak element të ndryshëm të pajisjeve, pra është më shumë tek pesha e trupit. Fokusi aty është më shumë që të programohet me intervale kohore të shkurtra. Po, prandaj mendimi im është se hiti është për unë personalisht e sugjeroj të ata që janë pak fazë më fillestare, sepse hiti ka dhe këta avantazh që nga momenti që ti je me një kohë të caktuar që bën disa ushtrime, nuk e atë sforcën që ta bësh sa më shpejt që të kapësh grupin, se ke kaq përsëritje dhe mbaroje. Jo, ti ke një interval kohor, edhe ti bën aq sa mundesh brenda atij intervali kohor. Kështu që çdo person ka aftësi për ta përballuar vetë dhe ta shikojë vetë trupin sa arrin të bëj. Kështu që nuk është nevoja për të sforcuar shumë të hiti. Vërtet.
Po, dhe një komponent tjetër që mendojnë që është shumë shumë rëndësishëm, është edhe fakti që kur formësohet një grup të klasa, ata fillojnë të njihen me njëri tjetrin dhe krijojnë se të shu challenges me njëri tjetrin, pra duan që të grejnë më shumë peshë, e shtynë njëri tjetrin. Më ka ndodh, madi, ka pas raste konkret brenda javës së kaluar, që kam pas dy klientet të caktuara, por gjithmonë njëra nga ato dyja e mban veten si më e fuqishme, po është vërtet më e fuqishme. Edhe unë shtyva, këtë që ishë pak me dobë që i thash për shumë dhe këtë bell swing, sot do më marrës 16 dhe nuk e luan topi, i thash. Nuk dua të më bëshme më pak. Ndërko, kjo tjetra që bënde me 6 meqe, u të tyrua mori 20, edhe pse e vështirëson të bëri vetëm nga ajo challenge që kryojë me disë njëri tjetri, po në fund të fundit nuk është thjesht se bënë si challenge, është diska që motivuese për njëri tjetrin, kjo është e gjeje mirë stërvitjes në grup, që se cili motivon njëri tjetrin. Është më ndryshe kur ke një person për balë, është më ndryshe kur ke 5-6 persona të cilët bëjnë të njëjtën gjë dhe ndërkohë doni të arrisë se cili rezultatin e tij më të mirë. Vërtet. Po kjo është një motivim shumë i madh, mendoj se normalisht fitnessi nga që është i vështirë, shumë njerëz e kanë motivimin e ulur ose duan ta anashkalojnë që të mos e qojnë trupin të rrësaj dhimbje, po të thuash, ose të rrësaj procesit vështirë, po e një motivim shumë i madh është dhe ky që kur ke persona që i njeh aty që mund të të shtynë, vjen sepse do të të ndash atë experience bashkë me ta, që trajnimi në grup mendoj një nga gjërat më të mira ka pikërisht këtë, që edhe pse ti mund të mos jesh fanatik shumë i madh i bërës diçka ose kështu, e di që është gjë e mirë për ty dhe vjen edhe thjesht i harron të gjitha sepse e pjesë e grupit. E vërtet. Një pikë tjetër që për shembull kam dëgjuar shpeshherë persona të kenë merak është që kur fillojnë thonë që unë e di që nuk do të bëj të gjitha ushtrimet, duhet ta provoj, po si t'ja bëj që të jem pjesë e grupit. Nuk e di të flasim pak dhe për këtë se ne vëdhën ti e betë aty dhe kemi një numër të limituar njerëzish dhe t'ja shpjegojmë pak njerëzve konceptin e scaling dhe të faktit që ka kone nevojshme që të ndryshosh dhe që të trajnohet të imin të stilin e vetë relativ. Në vërtet. Gjë e parë që unë bëj kryesisht të personat që vinë të rinjë të palestra jo, apo në të rinjë, se të vjetrit e ka kuptuar është lloj shërbimi i cili të sjell në një rutinë shumë të edhe të zhvillon shumë shpejt trupin, forcën, fizikun, çdo gjë. Domethënë e kanë vënë që me 3-4 seanca, 5 maksimumi, një fillestar mund të hyjë në ritmin e grupit. Gjëja e parë që unë mund t'i bëj atij personi është e para i ul peshat, edhe dyta i them që shiko, bë aq sa mundesh sot, si seancat e para, thjesht gjëja që unë fokusoj personalisht më shumë është teknika. E përshkallëzoj një ushtrim duke ulur peshën dhe i them do ma bësh nga 10 e zëm do bësh 5 përsëritje. Thjesht dua të shikosh në më kapësh teknikën e saktë. Se teknika është një nga faktet më të rëndësishme, sepse në qofë se ti bën një teknik të saktë në një ushtrim, e kam të sigur që asnjëherë nuk do më dalin asnjë klient i dëmtuar nga klesa ime, që është shëndeti është gjëja parësore, se dhe ata për shëndetin vin atje. Kjo është gjëja kryesore pjesë peshave që motivoj të ulim. Pastaj un kam dhe këtë që egoizëm, le të themi që nuk e lë dot tjetrin të rinë ndërkohë që të tjerët punojnë. Ka njerëz që më shajnë për këtë, ka njerëz që më thonë bravo, ma bën mirë. Po në përgjithësi kam parë që edhe ata që më shajnë kur mbaron klasa më thonë faleminderit, më japin dorën kur i afrohen. Pjesa është se ata nga momenti që vinë në një klasë vin për një qëllim të caktuar dhe në qoftë se nuk motivohesh që ta bësh atë gjë të cilën ti je vën, atëherë s'ke për ta bërë asnjëherë. Kështu që ky është qëllimi im kryesor, të motivoj ata të gjejë mënyra nga më të ndryshmet për shkallëzimet të ushtrimeve kur kanë ndonjë dëmtim të caktuar, për shembull që zbin një ushtrim të caktuar ose të jap një ushtrim tjetër që mund të zë përsëri, po të njëjtë grup muskul që stërvisim atë ushtrim që ti se bën dot. Domethënë mund kërkoj, mendoj, kap, tani kam krijuar edhe një farë eksperiencë në punë, se po bëj 2 vite gjysmë avash-avash që punoj te Elite Sporting Club. Edhe është diçka që më vjen dhe vetvetiu kur shikoj dikë që më thotë se bëj dot këtë, jap një ushtrim tjetër më të lehtë, që ka po të njëjtim grup muskul, por e ndihmon atë të zhvilloj atë muskulaturë që brenda një javë ose dy javë maksimumi ai person të jetë i aftë ta bëj atë ushtrim që se bën atë sot. Me gjithatë të përmendim se edhe nga eksperienca
Unë edhe atje po dhe këtu, sepse dhe këtu jap cross training dhe spinning çdo javë. Te cross training kam vërë që ka shumë klientë që janë që mund vinë që janë në gjendje fizike shumë të dobët, pra që nuk bëjnë dot një jumping jack ose që nuk bëjnë dot një burpee, me 2-3 burpees mbarojnë. Po. Mendoj që duhet përmendur dhe kujdesi që duhet patur për këta lloj klientë, se edhe scaling për këta nuk funksionon. Duhet, do të them, këta normalisht mund të fusin në klasë, bëj diçka, po duhet të këshillojnë pak më shumë që të fillojnë ndoshta pak më gradualisht, ndoshta me një trajnim personal, edhe pastaj gradualisht të kalojnë te klasa. Nuk e di, do të them, në një rast konkret që mund të kemi pas aty. Po, kemi pas raste konkrete, për shembull Samueli, një rast konkret i cili e di që është person që nuk o ta marri për keq i përmendim emrin. E ka filluar me trajnim personal, më pas ka vazhduar me klasa dhe ka arritur në një nivel që vetë diku ka humbur të 20 kg mos të gaboj, se si qëllim kryesor ka pas rënje në pes. Kam pas edhe një 2-3 raste të tjera që përsëri kanë filluar me trajnim personal dhe tani tashmë vazhdojnë me klasat tona. Domethënë shikoj edhe klientë të cilët vijnë të rinj që shikoj që nuk kanë atë teknikën e saktë, të gjitha nuk e kanë kap konceptin e stërvetjes sepse është herë parë që kanë bërë palestrë në jetën e tyre dhe ja jap si sugjerim të pjesën e trajnimit personal dhe kam pas goxha rezultat me raste që më kanë ardhur nga klasa në trajnim personal i kam thënë bëjmë 1 muaj, 2 muaj maksimumi një trajnim personal sa të kapësh ritmet, ushtrimet e sakta dhe më pas futesh tek pjesa e trajnimit në grup. Ideja është edhe për këtë, më thënë, thjesht duhet pak kohë dhe duhet ndoshta një fillim pak më kontrolluar dhe më i fokusuar tek ata. Më specifikuar, po. Se sa të kalojnë atë fazë, normalisht fillimi është i vështirë, por pastaj klientët që përmendët ti, po dhe unë di dhe rastet e tjera që kanë filluar ashtu me gjetë, kanë pasur durimi, kanë pasur dëshirën dhe konsistencën e dur që kanë arritur pastaj rezultatin që kanë dashur. Kështu që duhet ta përmendim dhe këtë, domethënë që dhe ata që me vërtet nuk kanë përfare fitness, edhe kur e fillojnë duket shumë që shumë e vështirë fizikisht për të bërë, është e mundur të për ata, thjesht duhet pasur një strukturë pak ndryshe nga të tjerë. Çdo njeri është e mundur, thjesht është motivimi dhe dëshira se sa duhet ta arrish atë gjë. Nëse e nis, edhe pse shikon që ti nuk mundesh në fillim, lufto për atë gjë dhe mund të arrish çdo gjë, është e mundur në pjesën e fitnessit. Mendimi im. Tani ndoshta do të flasim pak për rezultatet. Pra, e zëm që një person ndjek cross training 2-3 herë në javë, 4 herë në javë, ne kemi për ditë cross training në palestrë. Çfarë rezultate mund të shikojë ai klient? Ndoshta mund ta lidhim dhe me klient konkret. Që të themi disa shembuj, domethënë. Po. Rezultatet mund të arrish çdo lloj rezultati që të duash. Nëse do të kesh fokus rezultatin të arrish në forcë, thjesht puno avash avash, sa arrin në një fazë që ti përballon pjesën respiratore që është kryesorja, frymarrja, të kontrollosh frymarrjen tënde, edhe më pas ti mund të rritësh peshat në stërvitjen e caktuar, edhe të rritet forca. Për më tepër që cross training është një lloj aktiviteti shumë intensiv, edhe fakti që ti je intensiv gjatë gjithë kohës, të lodhë muskujt kryesor, trupi kërkon vetë nga momenti që ti je shtyn ta bëj atë ushtrim dhe kjo është një nga favoret më të mëdha që ti jep kjo lloj stërvitje sepse të stërvit edhe muskujt dytësor. Nga momenti që ti muskujt parësor më të mëdhenjt le të themi i ke lodhur deri atje ku s'mbaj mend futen në punë muskujt dytësor ose të vegjël, edhe ky është favori kryesor për pjesën e forcës që cross training, stërvitja me intensitet të lartë të forcon çdo lloj muskuli të mundur, domethënë nga më i vogli deri tek më i madhi. Pastaj ka njerëz që fokusojnë më shumë te rënja në peshë, edhe kjo është shumë e mundur. Lloji stërvitjes, intensiteti i lartë, pulsi i rajeve të zemrës i lartë, çdo gjë ndihmon në djegjen e kalorive më të tepërta që arrin në një rënje peshë si rezultat. Thjesht kjo rënje peshë ka të bëjë shumë edhe me pjesën e ushqimit, pastaj që është temë tjetër. Është interesant të përmendem ndoshta edhe klientët që duan të ngrejnë më shumë. Besoj ka shumë, ka disa të pakën klientë aty të palestre që kanë qef edhe të ngrejnë, po them, ato lëvizjet olimpike, po dhe po. Ushtrimet të tjera, kettlebell swings ose squat.
që duan të ngrenë më shumë peshë, dhe ai mund të jetë një motivim interesant besoj për disa. Po, po, kam pas disa raste, për shembull Irisi, Gilda, me të cilat kemi bërë dhe podcast më parë ti tek Fitness Ship, janë dy nga klientet e mia më të vjetra, në të cilat unë i servisja qenda palestra në Don Bosco dhe tani kanë ardhur tek palestra që kemi te pazari. Janë shumë të motivuara për të arritur sa më lart gjithmonë kur i shty për të bërë diçka ato, e marrin motivin. Ka rasti që më thonë edhe vet, për shembull kur kam në workout një workout me deadlift e zëm, unë kryesisht e bëj deadliftin ose me kettlebells ose me dumbbells me gira, për arsye që edhe nëse vë shumë shtanga, nëse janë tet vetë e zëm në klas, nuk za hapësira për tet shtanga. Edhe kur jemi pak veta e shikoj që e marrin motivimin, më thonë ta bëj me shtangë sot. Edhe nga jo e zëm që me dumbbells mund ta bëj me 20 kg, 25 kg, merr shtangën edhe ngre 50 kg deadliftin e zëm. Edhe Eva është një rast shumë konkret dhe shumë e fuqishme që bën të shtollë gjëje që sta merr mendja kur e shikon që mund të bëj kaq shumë gjëra, është bish, le të themi, në atë që bën. Edhe nuk është vetëm që motivon veten e tyre, po këta lloj personash që ne kemi në grup, është kjo që tham që parë, që përmendem që parë, motivojnë edhe gjithë grupin për të arritur këtë rezultat që ata duan, se thonë nga momenti që ai e bën, mund ta bëj dhe unë. Edhe nga momenti që ti e ke përballë një person i cili jep fuqishëm, edhe patjetër duhet edhe një instruktor i cili të motivon gjatë gjithë kohës. Unë e kam këtë gjë që kur jam në klasë dhe i shikoj klientët e mi, kërkoj nga ata të bëjnë më shumë. Domethënë kur e shikoj një person që dorëzohet, i them që mundohu, bë, mos e lë fare veten. Edhe këtë e shikoj si një benefit shumë të madh te pjesë e grup training, motivimi që e thanë që parë, edhe bën pjesë pastaj edhe të pjesë egoizmit, se sa e do ti ta bësh atë. Ka klient që e duan, ka klient që sado që ti motivoj, sado që ti flas, më thon nuk e bëj dhe mbaroj, kaq mund të bëj, s'mund të arrij peshën e zëm. I them nga 5a bëj 7.5a të giron kur bën thrusters, më thon jo, nuk e bëj dot. T'ia them 100 der prapë. Normalisht ka, do të them, ka dhe një limiti deri në çfarë pikë mund ne si instruktor ta shtym dikë, domethënë se pastaj bëhet pikërisht, s'do të bëjmë as të bezdisur. Bëhet i pëlqyeshëm, kështu që ata mundohen thjesht ta evitojnë pastaj fare trajnimin. Pikërisht. Duhet, normalisht duhet të shtypë, po duhet ta kuptojmë ku është ajo pika që nuk duhet të shtymë pastaj. Po. Po që është interesante se unë për shembull me të njëjtin koncept që ka tek ato palestrat ku unë jap mësim këtu në Kopenhagen, është njëjti koncept që kemi aplikuar edhe në Sporting Club. Pra, unë jap mësim tek palestrat që janë të inkorporuara tek bizneset e mëdha, të firmat e mëdha. Kështu që klientët që vinë aty janë klientë që punojnë tek ajo firmë. Për shembull tek Deloitte ose tek kompani tjera të mëdha. Tek Deloitte për momentin kam klasa më shumë, kam një herë cross training, dhe dyre body bike, dhe ty përdorën bicikletë tjera, po spinning, do më thënë. Edhe tek cross training aty, do më thënë, ka të gjitha këto që përmëndëm ne janë dhe aty tipet e personave. Edhe shumë interesante që gjithmonë që të shofë një person të ri që vjen e lidh me tipet e klientëve që vinë dhe të Sporting Club. Edhe kuptoj që në fund ditës janë profile njerëzish që janë të njëjtë. Pra kam pasur persona që zakonisht vinë moshë re, që them drejtë, domethënë janë përgjithsisht mosha mesatare, mund të them është mund të jetë maksimumi 30 vjeç, jo më shumë se aq. Që pak a shumë është e njëjtë edhe te palestra, janë ndoshta pak më shumë. Por që ka persona që vinë dhe thonë që unë do i futem palestrës. Edhe ato janë gjithmonë aty. Çfarë do lloj gjëje ndodhi janë gjithmonë aty dhe kanë pasur progres të papar për punë muaj, domethënë. Por vin aty, bën programet, i bën ushtrimet, lodhen deri në fund, i çojnë ato gjërat edhe e shtyn. Ka të tjerë që thjesht vin për tu zbavit, për tu angledis si tu, që të kalojnë kone vetë. I bëjnë ato ushtrimet si bëjnë me shumë me të shtyme, me duke ja scale, të duke ja ullë peshen, duke ja thjesht zuhë, bëjnë ca aty dhe në bëjnë nikin pas në. Ka dhe persona pasaj si shpërmënda që janë komplet fillestar dhe unë jam që ditur se këtu paka shumë do vetëm prap njerëzit e kanë atë kulturën e fitnesit dhe aktivitetit më të madh, po jam që ditur që kam parë dhe persona që nuk punin dot burpees ose jumping jacks, dhe po them të persona ose 20 dhe jam që ditur.
Edhe ata janë friksuar pak nga, nga klasa e parë që kanë bërë cross training dhe nuk, nuk kanë ardhur, më kanë shkuar tek yoga ose tek kujtim gjëra të tjera. Kuptoj. Por që është interesant, dhe më thënë këto lloj profilesh, po shpresoj që me këto profile që kemi thënë, mund se cili mund të alidhi veten pak a shumë, edhe të kuptoj që është e mundur për gjithë, nuk ka, thjesht duhet të kuptoj se cili li ku gjëndë dhe të bëj gjërat e duara për të arritur të kuptoj të arritur. Gjëra tjere ndoshtë që mund të përmëndim është dhe fakti që të atu të Elite Sporting Club një ofrojmë të gjithë persona që bënë klasa mundësi që trajnon dhe vetë. Pra, horizonti i trajnimit nuk duhet limituar ndoshta vetëm të klasa, ata në që se kanë dëshirë e shikojnë që kanë duhet të fokusohet pikërisht e kjo ushtrim pak më shumë, apo duhet bëjnë disa ushtrime ekstra basë që para klasa janë të lirë të bëjnë këtë. Nuk e di nga eksperiencia jote sa persona ka që zhvillojnë që bëjnë këtë dhe se janë të gjërat e vogla që njëherë bëjnë diferencën. Po, ka kogja raste, për shumbull ka njerës e cilët të klasat e krosit, fletë e themi, ndjenë vetën që mund të bëjnë dhe më tepër, mund të bëjnë një workout për barkun, kryesisht kam parë që pas imbarojt klasa, futen bëjnë dhe disa muskuj barku, shtrime për barkun, edhe pse barku është i përfshirë të krosit, thjesht ata e duan të specifikojnë, të ushtrojnë pak më shumë. Gjithashtu kam parë njerës që direkt pas krosit, ndjenë vetën që kam fuqi dhe thonë, do bëjmë një 10 minut, 15 minut që vrap, dhe në depista vrapojmë pak. Të tjerë për shembull disa nga klientët tanë që janë të fokusuar më shumë te pjesa e kickboxit. Thjesht nuk këndin vetëm për të bërë cross training edhe duan kickbox, edhe kam parë që të hënë për shembull vinë bëjnë vetë open gym, servitën vetë, të marrë vinë te kickboxi, të mërkur servitën vetë, të ejnë te fitboxi, të premte servitën vetë. Domethënë mbajnë ditë për ditë trupin në aktivitet, thjesht klasat e cilat ata preferojnë është kickboxi se e pëlqen atë si sport. Me thënë, edhe kjo është një benefit shumë i madhë besoj unë të palestra jonë që edhe pse i themi që ke 10 seancat abonimi që bëndi për shëmbu të pjesë e klasave, nuk ja limiton asë njerë pjesën e palestrës që aksesin që mund të ketë aje dhe ushtrimet dhe kohën që aje do të rritë të bistë tërvitet e palestra jonë. Kjo është vërtet një avantaj shumë i madhë që mund të ketë palestra që nuk të ofrojnë në qofë se kanë një. Pastaj unë besoj të kjo pjesë e grupit dimon goxha edhe pjesë e website-it që ne kemi, edhe për pjesën që instruktorit jetë informuar më të mirë se kë ka sot e qaloj programit të bëj, edhe për pjesën e mbi populimit të klasave, sepse është një problem shumë i madhë. Që të më ka rastis disa erë, thjesht ajo pjesa e website-it e regulon këti që se i themi. Në momenti që ti ke rezervuar në klasë, mund të bësh klasë. Në momenti që ti s'ke rezervuar në klasë dhe nuk ka vënde, më vjen keq mund të bësh një stërvitje të palestra, apo pjesë e klasë në momenti që ka gjithse si klasë, ka pas dhe raste që edhe pse kam është mbushur klasa kur kam pas mundësi për të marrë dikë tjetër më tepër, për shembull raste që unë bëj cirkuide në pjesën e krosit, në që ose janë 10 ushtrime, edhe pse janë 8 veta që mund të jenë në klasë, në momentin që unë kam 10 ushtrime në cirkuide, mund të bëj deri në 10 maksimumi personat që mund të marrë në klasën time. Kështu që edhe jo, kjo është faktikisht e shumë e rëndësishme që e përmendë këtë. Unë personalisht kam qenë kam pas bërë më para klasa crossfiti këtu që finin 20 vetë e sipër. Edhe pavarësi se mund tjera ambjent me i madhe kështu, ka një loj matematike dhe kje gjë që sa fokus mund të ketë një instruktor tek njerës që gjithkon lëvizin dhe bën ushtrimin. Edhe mendoj që më shumë se 10 vetë bëhet e vështirë që të kesh vëmendjen e durë dhe kohën e durë, se imagino sikur një person të kesh i po bëndi që ka të gabuar të duhet minimumit 2-3 minuta, 4 minuta që të shpjegosh në ti, nërkoj që gjithë tjerët i ke komplet i ashtë kontrolë, që që me do të kesh më shumë se 2 persona atërë të prishë gjithë klasë. Në vërtet është. Kështë, ajo e limitit, për disa njerës mund të duket e që ditë për në jerë që vindë dhe s'ka vënd, me gjitha të website i ofron mundësin që ato të planifikojnë kone tyre për para, dhe e tyta të palestra jo dhe në qëfë se unë basin, po themi në thonjë se cross training sot, ka klasat e tjera, ka 4-5 klasat që zhvillohen, ditë që mund të zjedhin, ose dhe rastin me fundit trajnohen vetë, që që ne si palestra jo mundësëm që ata mos ta unë basin ditë në trajnim. Por që edhe kjo është fakt shumë rëndësishëm dhe që përmëndë që shikohet emrin.
sepse kjo ai krijimi grupit edhe lidhja që kryon ata me instruktorin në rastin tim të cross training me ty, ti njef ti si instruktor shef kush ka rezervuar për parë, kështu që e di kush është. Ajo mund të të ndihmoj vetë të bësh programimin e ditës, por edhe të zgjidhësh peshat në cilat persona të zhvillojnë ushtrime, kështu që është një benefit ekstra që besoj këto palestra të tjera nuk e kanë dhe nuk e përdoren si një opcion. Si funksionalitet, kështu që ajo normalisht ndihmon goxha. Qa mund të themi diçka për në një notë përfundimtare, Mihai? Mund të përmendim edhe pjesën e ndryshimit që mund të ketë pjesa e klasave, group training me pjesën e trajnimit personal. Besoj se do jetë goxha interesant të përmendet. Gjëja kryesore që mund të ketë më e mirë, le të themi, se cila ka avantazhe dhe disavantazhe, le të themi të se. Për shembull, avantazhi kryesor të pjesës trajnimi personal është që ti je me instruktorin tek e tek dhe ai ka një program 100% për ty, 100% për qëllimet që ti ke, edhe të fokusohet vetëm ty në ato orë që bën. Për shembull, bën një orë shërbimi, atë instruktorin e ke një orë mbi kokën tënde dhe shikon çdo lëvizjen tënde, çdo gjë e bën në mënyrë sa më të saktë. Kjo gjë në pjesën e trajnimit në grup është diçka që bëhet një program i përgjithshëm që ne mendojmë se duhet të jetë i përballueshëm për të gjithë ata që kanë në grup, edhe bëhet në një mënyrë që të jenë të gjithë të përfshirë dhe të parojë pak a shumë në të njëjtën kohë. Për shembull, se dhe kjo duhet kesh në mendje kur bën trajnim në grup, që nëse bën një workout, për shkallëzimet e peshave, le të themi, janë shumë të rëndësishme sepse ka persona të cilat mund të bëjë një ushtrim me 10 kg, edhe ka disa që bëjnë të njëjtin ushtrim me 5 kg dhe po përfundimi i atij ushtrimi është në të njëjtën kohë. Të dy e përfundojnë ushtrimin në të njëjtën kohë pikërisht sepse njëri është më i zhvilluar se tjetri, kështu që edhe kjo është pjesë shumë e rëndësishme që duhet kontrolluar edhe menduar edhe pjesë e kohës se kur mund ta mbarojnë të gjithë, se s'mund ta lësh të mbarojë një person tani dhe të presi 10 minuta edhe një personin tjetër sesa të fillojë workout-i radhës. Ai 10 minutë që ka qenë një pushim shumë i gjatë për atë që ka mbaruar më shpejt. Pastaj pjesa, një pjesë tjetër që të zë tani, thash një avantazh më të madh dhe pjesë e trajnimit personal, tani do të them një avantazh më të madh që ka pjesa e group training. Është ajo që përmendëm që parë, pjesa e motivimit. Si në group training, si në trajnim personal, ke një trajner i cili ne ke dhe jep maksimumin e tij për të motivuar ti. Por sa do është ndryshe kur ti ke një dhe 5 veta, 6 veta të tjerë që stërvite një kohësish me ty, dhe është ndryshe kur ti po stërvitesh vetë dhe ke një person i cili vetëm të këshillon, të jep, thotë çfarë të bësh edhe. Do të thënë këtu mund të themi se ka avantazhi më të madh të pjesa e motivimit, pjesa e group training. Te një avantazh tjetër që mund të ketë është dhe kjo që mund të ndryshoj klasat nëse do që të bëj diçka normalisht me trajnim personal, mund të bësh çdo gjë. Me trajnim personal, po besoj që kjo është më avantazhi trajnimi personal, se nëse ka dëshirë të bëj diçka tjetër, thjesht sot instruktorit që kam qejf të bëj boks nesër për shembull, edhe ai në programin e vet mund të vëjë një çerekor 20 minuta boks. Tom, kështu që kjo besoj që më shumë është avantazhi trajnimi personal sesa ai group training. Është vërtet. Edhe siç e përmendëm edhe më parë, domethënë ajo që këshillojmë ne më shumë dhe që mendoj që është më e vlefshme është që personat që janë fillestar do ju duheshin ndoshta mund të mos bëj një program të plotë të trajnimit personal, por do ju duheshin disa seanca sa për të furtur në rrjedhën e trajnimit, vërtet. Për aktivizimin e muskujve dhe bërjen e lëvizjeve bazike, që janë squat, deadlift, press etj. Por pastaj, domethënë normalisht avantazh tjetër që mund t'i japim trajnimit personal është edhe stërvitja shumë specifike për diçka, pra për shembull e kemi përmendur edhe në podcaste që kemi bërë pikërisht për trajnim personal, po stërvitja për ku diun për eksplozivitet ose për thjesht për të varpuar një maraton, ose stërvitje për për shpinën, për problemet e posturës, stërvitje vetëm për rënien e pesë, stërvitje vetëm për tonifikimin e këmbëve etj etj, që bëhet akoma specifike dhe më dëshirueshme domethënë lloj trajnimi. Po, e vërtetë. Megjithatë, prapë benefitet e trajnimit në grup janë të gjithë janë të plota dhe të gjithçfarë lloj, kështu që prapë i ketë përfshira, por varet nga
nga dëshira konkrete që ke, nga mundësit dhe nga mundësit ekonomike deri diku, kur vjen puna për trenin personal. Kështu që rëndësi ka që mundësit janë të gjitha, pastaj sjellja mbetet në dorën e klientit që të sjellë. Po gjithsesi edhe për ata klientë se trenin personal do dhe një farë ekonomia pak më të mirë që ta bësh. Besoj që edhe ata që nuk ka mundësin për pjesën e trajnimit personal edhe pjesa e grup training është një zgjedhje shumë efikase dhe mund të arrish çdo lloj qëllimi që ti ke, në qoftë se ke motivimin e dur dhe ti përkushtohesh programit të cilit instruktori bën. Kështu që edhe trajnimi, si trajnimi personal, si trajnimi në grup, besoj që është goxha efektiv për çdo lloj qëllimi që kanë të gjithë personat. Do ta përmend faktikisht që te palestra është për këtë trajnimin në grup, në cross training e kemi me 8 vetë që konsiderohet faktikisht trajnim semi personal, që prap kohën e nevojshme ti do e kesh tek secili klient. Plus që është dhe ambienti që është në një farë mënyre që mua më lejon të kontrolloj të gjithë personat në një duke qëndruar në një vend, i shikoj gjithë pjesën e klasës. Çfarë lëvizje bëjnë, e kap direkt gabimin nëse dikush bën një gabim, edhe është në favorin besoj tim si instruktor të Elite Sporting Club dhe pjesë e ambientit që ne kemi atë si klasë. Mirë, unë nuk kam gjë tjetër për të shtuar, besoj që bëm një pasqyrë të gjithë benefiteve të trajnimit në grup dhe specifikisht tek palestra Elite Sporting Club, po folim dhe më gjerë, domethënë. Unë përmenda pak edhe eksperiencën time këtu, është pak a shumë një dalloj ajo që shikohet te klientit në fund të ditës varet tek person. Pra sa do personi, çfarë konsistencë ka ai, çfarë vullneti ka ai dhe çfarë qëndrueshmëri ka individi në fund të ditës. Ne kemi parë dhe raste plot klientësh që kanë ardhur dhe kanë lënë pastaj dhe janë rikthyer prapë, kanë filluar nga fillimi. E vërtet. Normalisht ajo çdo lloj trajnimi që bën është pozitiv, po për të marrë një rezultat qëndrueshëm dhe të që të zgjasë në kohë, mirë është ta fillosh dhe ta vazhdosh, që të fillosh dhe të bësh këto pauzat shumë të gjata. Megjithatë njerëzit kanë një dinamikë ndodhin lloj lloj gjërash në jetë, kështu që disa prej tyre ndoshta kanë pasur probleme kështu me radhë, por që rëndësishme është që njerëzit të jenë aktivë dhe të bëjnë një lloj trajnimi, sido që të jetë ai domethënë. Mirë mjallë, shumë faleminderit për bisedën. Besoj që do një të ardhme do flasim për një temë tjetër.